Pas lajmit për ndarje nga jetat e Kol Berishës, lider institucional e partijak kanë ngushëlluar familjen Berisha, kolegët dhe të gjitha ta që e njohën ish krye parlamentarin e dytë të Kosovës. Presidentja Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, i ka drejtuar një telegram ngushëllimi familjes, miqëve dhe bashkëpunëtorëve me rastin e ndarjes nga jetat e ish kryetarit të kuvendit të Kosovës, Kol Berisha. Me pikëllim të thellë mora lajmin për ndarjen nga jeta të Kol Berishës, njërit ndër veprimtarët më të shquar të lëvizjes për pavarësinë e Kosovës, bashkëpunëtorit e bashkëmendimtarit të presidentit historik Dr. Rugovës, njeriun e urtë e njeriun e paqes, i cili të rjetën ja kushtoi lirisë së vendit të tij. Thuat ndër të tjera në telegramin e presidentes Osmani. Edhe kryetari i kuvendit të Kosovës Glauko Njofca, teksa shprehu ngushëllime për ndarjen nga jeta e Kol Berishës, tha se kontributi i çmuar i Bacës Kol për lirinë e pavarësinë e Kosovës do të mbeten për herë në kujtimet tona. Në këtë ditë ndarjes së tij nga jeta, edhe kryetari i PDK-s Memli Krasniqi ka shprehur mirënjohje e respekt për punën shumë vjeçare të ish-kryetarit të kuvendit të Kosovës Kol Berisha. Në rrjetin social Facebook, shkroi se pjesën më të gjatë të jetës së tij Kol Berisha ia dedikoi demokratizmit dhe shtetëndërtimit të Kosovës. Me rastin e ndarjes nga jeta të ish-kryetarit të kuvendit të Kosovës dhe ish-kryetarit të LDK-s Kol Berisha, kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku i ka dërguar familjes së ish-kryeparlamentarit një telegram ngushëllimi, ku tha se ai ishte një veprimtar në rrugën tonë drejt lirisë, demokracisë dhe pavarësisë. Ju humbët babain e familjarin tuaj. Ne humbëm mikun, bashkëpunëtorin, ish nën kryetarin e LDK-s, ndërsa Kosova humbi patriotin e orëve më të vështira të vendit tonë. Thuhet në telegramin e kryetarit të LDK-s Lumir Abdigjikut. Edhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka ngushëlluar familjen Berisha, kolegët dhe të gjithë ata që e njohin ish kryeparlamentarin Kol Berisha, i cili sot ndëroi jetë. Haradinaj në Facebook shkroi se ai dha kontribut të çmuar për arsim ndër vite. Për vdekjen e tij kanë shprehur ngushëllime edhe shumë lider tjerë, familjar, miq e bashkëpunëtor të politikanit Kol.